Drejt për drejt në rubrikën Opinion tani me deputeten Blerina Gjulameti. Zonja Gjulameti, përshëndetje, mirëserdhë të studio. Përshëndetje, mirëseugjeta. Ne nisim intervistën bashkë me aktualitetin politik, me këshillin politik, që në fakt ditën e fundit nuk është se ka zhvillime të reja, por për ta vendosur vëmendjen tek listat që Maduranca, Partia Socialiste triumfon se janë lista të hapura, 100% të hapura, flet për një sistem të drejtë zgjedhor që do të kryhet në zgjedhjet e ardhshme, por që tek e fundit ka mjaft kritika që listat në të vërtetë nuk janë hapur. Një koment tuaj nga të parë lidhur me këtë, sa realisht janë të hapura listat? Atëherë, po që se do shikojmë të gjitha amendimet që janë bërë kodit zgjedhor në respekt të ndryshimeve kushtetuse, flasim për lista 100% të hapura. Nëse në amendimet kushtetuese diskutonim që duhet kishim një listë që minimalisht duhet ishte 2 të tretat e hapur, në propozimet që janë dorëzuar, pra në draftin e dorëzuar nga përfaqësuesi on zoti Gjyknuri në Këshillin Politik, i mbajtur me një listë 100% të hapur. Në është një listë 100% të hapur pasi çdo parti politike ofron ose jep ofertën më të mirë politike për të arritur që të jetë fituese në një qark përkatës. Në rastin konkret kemi futur një mekanizëm që është vota parapëlqyese. Ku çdo votues në Shqipëri, në qarkun e Tiranës, shumë marrë një rast, ka të drejtë që të votoj për te subjektit politik, pra partin politike apo koalicionin i cili do duhet të jetë si subjekt zgjedhor, pra mund të shpjegojmë dhe më pas se çfarë formule nënkuptojmë me subjektin zgjedhor, çdo votues ka të drejtë të zgjedhë, qoftë subjektin politik, qoftë pjesën e kandidatëve. Normalisht flasim për listat hapura, se pavarësisht numrit të mandateve që merë një forcë politike, zgjedhësi duke patur të drejtën e ti për të vendosur nëse njëri apo tjetri është më i parapëlqyer, pra një kandidat për deputet më i parapëlqyer se të tjerë, mund të ndryshoj listën e cila është depozituar nga kryetari i partisë. Që do të thotë, në Tiranë ne kemi patur 18 mandate në 2017-ën, dhe po të marrim një vot mesatar rreth 10.000 vota, që është mesatarja për mandat për Partinë Socialiste. Dikush që ka dhe votohet më shumë se sa mesatarja, ndryshon listën dhe kalon në listën fituese duke marrë mandatin e atij që ka qenë në listën e dorëzuar nga kryetari i partisë. Pra, në këtë rast kemi një lloj mekanizmi korrigjues që përtej faktit që një kryetar partie dorëzon një listë deputet kandidatësh për deputet që është ekipi i tij për Tiranën në rastin konkret, nëse zgjedhësit mendojnë që kjo nuk është e drejtë, mund ta ndryshojnë nëpërmjet votimit më shumë për një kandidat apo për një tjetër i cili te kalon listën fituese të cila është depozituar në KQZ nga kryetari i partisë. Kjo është një listë tërësisht e hapur 100%, një listë që ndryshon, por nga ana e fundit në listë zonja Gjulameti. Normalisht sa herë që ne dorëzojmë pakënaqësi po, por tani kur flasim për subjektet politike zgjedhore, janë institucione të cilat funksionojnë në bazë të disa parimeve demokratike të brendshme dhe po ashtu në bazë të një oferte politike që duhet jetë oferta më e mirë e mundshme në mënyrë të tillë që të fitohen zgjedhjet. Kuptohet që sa herë që një kryetar partie bashkë me kryesin apo institucionet që janë kolegjale brenda partisë vendosin për një ofertë politike, mendojnë që të gjejnë njerëzit më të mirë, më përfaqësues për ekipin e tij për çarqet përkatëse. Ndërkohë, nëse në bazë të zgjedhësve kjo nuk është oferta më e mirë e mundshme, mund të arrëzojnë këtë lloj liste. Kështu që mendoj që i kemi të gjitha mekanizmat për të korrigjuar ato që mund të jetë qoftë edhe jo përfaqësimi më i mirë i mundshëm nga ana një kryetari partie apo dhe kryesisë, e cila miraton normalisht listën paraprake dhe para se dorëzohet në KQZ. Jam e bindur që është një mekanizëm i cili mund të reflektoj një hapje shumë herë më të mirë të listës nga ajo që kemi patur deri më sot, por pa prekur ato që janë edhe themelet që kanë qenë të marrëveshjes së 5 qershorit, themelet të cilat kanë qenë në marrëveshjen e Këshillit Politik, që ka të bëjë qoftë në pjesën e përfaqësimit gjinor, pra kuotat gjinore, qoftë në pjesën e të gjitha atyre elementeve që janë të arritura ndër vite në pjesën e i përfaqësimit më të mirë në parlament. Kështu që në këtë element nuk besoj se kemi bërë hapa pas, por jam e bindur që do vi me një ofertë shumë herë më të mirë nga ajo që kemi arritur. Lista është një listë e hapur, mund të ndryshohet nga çdo zgjedhës dhe kjo ka rëndësi. Se në gjyre me e ju e një deputete e Tiranës, do duhet ndalësh në fakt e Tiranës dhe një nga qarku më kresor, dhe temi. Vetë si deputete e Tiranës dhe për pjesën e listës, momentin që do të hertohet, si e ndjeni vetën këtë listë? Apo le të themi sa e ndershme do të jetë sigurisht nga ana e kryetarit dhe në raport me ato që ka thuhet gjithmonë me të preferuarit e tij. Nuk besoj se një kryetar partie funksionon ose
bazon hartimin e një liste, e cila se kundur e thash pak më parë nuk është se bazohet vetëm thjesht në dëshirën apo preferencat e kryetarit, partit politike, partia socialiste është një subjekt i cili funksionon në disa parime demokratike dhe në disa organe kolegjale, gjarë organe vendimarse për çështje edhe të listave. Normalisht nuk ndodh që të jetë një çështje që ka të bëjë me preferencën, por ka të bëjë me përzgjedhjen e një ekipi që duhet të jetë ekipi sa më përfaqësues, sa më dinjitos, sa më me integritet të lartë, në mënyrë të tillë që të jetë ekipi fitues për qarkun përkatës. Mjafton të shikojmë se çfarë ka ndodhur në vite për të kuptuar që gjithmonë më shumë kanë ardhur duke u përmirësuar përfaqësimi për sa i përket listës së Partisë Socialiste. Dhe besoj që në Tiranë përsëri ne do të vimë me një ekip fitues dhe pikërisht mbi këtë bëhet edhe ajo që themi listë e hapur apo vota preferenciale, që nëse për një deputet i cili tregon që ka një mbështetje shumë të madhe se sa është dividendi i partisë, normalisht kur garon me siglën e një partie, duhet të pranosh dhe dividendin e partisë, që ka të bëjë me atë votën mesatare për mandatet e fituara. Kështu që në këtë element, nëse siguron nëpërmjet votave që merr shumë më tepër se sa ç'është dividendi i partisë, tregon që ka një mbështetje shumë të madhe dhe pikërisht ky mekanizëm ta jep mundësinë për të ndryshuar renditjen e listës. Kjo në këtë aspekt unë besoj që është një lajm shumë i mirë, por në anën tjetër kundërshtit nuk janë çështje që kanë të bëjnë thjesht me teknikalitete dhe me çështjen e listës së hapur. Ne flasim për draftin që kemi dorëzuar si Parti Socialiste në Këshillin Politik, pasi është një nga modelet më të mira të përzgjedhura në vende të tjera që kanë të njëjtin sistem elektoral si sistemi jonë. Flasim vende si Kroacia, në vende si Danimarka, Austria, që janë vende të cilat kanë një demokraci të konsoliduar. Në anën tjetër, listat me këtë lloj sistemi, pra me pjesën e votës preferenciale dhe me votën për subjektin politik, sigurojnë edhe një stabilitet që ka të bëjë me stabilitetin qoftë të brendshëm të partisë politike, qoftë edhe pjesën e stabilitetit në lista dhe në ekipet që duan të përfaqësojnë sa më mirë ato që është edhe përfaqësimi i vlerave të Partisë Socialiste për të subjektit politik që unë përkas, kësa i përket edhe qytetarëve apo votuesve duke ofruar ekipin më të mirë të mundshëm. Them që nuk është, duhet ta shikojmë si mënyrë më të mirë, ndërkohë Enisa nuk ka të bëjë me kundërshtit për çështjet teknike. Listë hapur, listë mbyllur, listë përfaqësuese jo 100% jo pak, po ka të bëjë me një sistem që ata kërkojnë që nuk ekziston. Nuk ka asnjë sistemi që të nxjerr fitues. Në fund fitues të përcaktojnë votat e qytetarëve dhe mbështetja që ketë qytetarët, dhe jo sistemi. Ne flasim për listat si një çështje kryesore politike, por nga ana tjetër shumë më rëndësishme është edhe pjesa e rindërtimit nga tërmeti. Ju jeni në krye të zonës ku po rindërtohet dhe do doja dija deri tani çfarë bilanci ka, ku është rindërtimi këto momente që flasim, sa ka avancuar? Atëherë, Tirana ka qenë një nga qarqet që shprekur shumë nga tërmeti, qoftë tërmeti i parë i shtatorit e po ashtu edhe 26 nëntorit, dhe zona që unë përfaqësoj në Tiranë, Kombinati dhe po ashtu Kashari dhe Vaçari janë tre nga zonat, tre njësitë administrative më të prekura, sidomos Kombinati. Duke i ndarë në dy grupe, në pjesën e zonës së Vaçarit dhe zonës Kasharit, që të prekurit më shumë janë me shtëpi individuale dhe më pak në pallate, dhe me zonën e Kombinatit që kemi preke në pallatet, pallatet cilat janë ndërtuar në fund të viteve 60-70. Të rendarë në dy pjesë, përsa i përket pjesës parë, pra zonës së Vaçarit dhe Kasharit, do të kemi shtëpi të rindërtuara dhe ndërkohë kemi shtëpi të rindërtuara në lotet e parë dhe lotin e dytë që kanë bëjnë me shtëpi të cilët përfundojnë para të themi fund vitit. Ndërkohë ditën e hënë kemi edhe një presim një mbledhje të Këshillit Bashkiak i cili miraton edhe pjesën e mbetur të shtëpive individuale që janë për të rindërtuar. Sa kanë mbetur për të rindërtuar? Për të rindërtuar në këto dy zona janë afërsisht 250 banesa tek e që rindërtohen nga fillimi, sepse kanë dëmtime DS4 dhe DS5. Në raport me atë që është bërë, se? Në raport me atë që është bërë, kemi kaluar në pjesën, flasë si dy zona, ku flasim për Tiranën, janë dyku të 359 shtëpi që përfundojnë deri në fund të vitit ku hynë. Në raport me zonën ku unë jam, flasim me një 60-40%, pra 60% duhet të përfundojnë në fund të vitit, kurse 40% që fillon tani dhe besoj që do të kemi mundësinë për të parë
kur përfundojnë në varësi edhe të kohës dhe të motit, sepse ka të bëjë edhe me çështja e rindërtimit, ka të bëjë edhe me kohën e motit. Zonja Gjulia Meti, ne përmes kronikave të pjesën e kombinatit, kurse zona e kombinatit duke qenë se është një nga lagjet e cila do të rindërtohet nga fillimi, janë dy në Tiranë, njëra është tek 5 Maji, tjetra është në kombinat. Lagje që kemi parë prezantimin nëpërmjet mediave ju i keni përcjell, lagje të cilat do të kenë rindërtimin nga fillimi në pjesën më të madhe të tyre, në kushtet dhe standardet më të mira botërore, jo shqiptare, janë prezantuar nga arkitekt italian dhe për to presim që ditë pas dite të marrim informacionin për katës. Por çfarë është e rëndësishme dhe duhet të them për te fakti të kohës që duhet se duhet kuptuar dhe fakti i situatës në cilën ne jemi duke kaluar, pandemisë që ka vonuar të gjithë procesin, ajo çfarë është e rëndësishme është fakti që çdo qytetar i cili ka patur dëmtime të ndryshme të banesa, duke nisur nga DS1 që janë dëmtimet më të lehta te DS5 që është rindërtimi nga fillimi i banesës, sot merr një bonus qiraje dhe do vazhdoj ta marrë deri në momentin që merr çelësat dhe shtëpisë për të hyrë në banesën e re, apo pjesa më e madhe kanë marrë të gjitha dhe vazhdojnë në pjesën më të madhe të marrin zhdëmtimin. Dakord. Duke ju dëgjuar kështu, duket sikur nuk ka asnjë ngërç, asnjë gjë që nuk shkon, gjithçka duket mbar, siç është parashikuar në fund vitit 60%, që pastaj 40%, që por nga ana tjetër, përmes kronikave tona, ne përcjellim, nuk e di konkretisht për zonën ku ju mbuloni, ne përcjellim edhe ata njerëz që kanë mbetur në qiell të hapur, që askush nuk ka shkuar për t'i parë, askush nuk është interesuar, jo më pas për t'i rindërtuar shtëpia. A keni folur me gjithë banorët e zonës, a ka raste të tilla në zonën që ju mbuloni? Atëherë, një pjesë e mirë e banorëve në zonën që unë mbuloj, ka patur raste të vonesave me dokumentacionin dhe është vonuar procesi. Në anën tjetër, në të gjitha rastet që unë kam marrë dijeni, nuk kemi një rast të vetëm që të ketë ngelur një qiell të hapur, pra pa patur mbështetjen e institucioneve, qoftë bashkisë të Tiranë, po ashtu edhe të qeverisë nëpërmjet fondeve për rindërtimin, kështu që ajo çfarë kemi parë dhe shpeshherë përcjellet nëpërmjet kronikave, po jo duke arritur që të marrim informacionin për katës, kemi parë pjesën e opozitës që gjatë kohës së pandemisë apo gjatë kohës së post-tërmetit nuk ishte asnjë moment në terren, po ndërkohë sot tentojnë që të krijojnë kapital politik nëpërmjet fatkeqësisë. Unë e kam bërë nëpërmjet rrjeteve të mia sociale, por jo vetëm nëpërmjet mediave, shpesh herë reagime mbi mashtrimin që përcjellin. Mund të kemi vonesa dhe nuk mund të themi që s'ka patur vonesa, ka patur vonesa qoftë në pjesën e banorëve, për pjesën e plotësimit të dokumentacionit, qoftë në pjesën e institucioneve për shkak të ngarkesës dhe numrit të lartë të banesave të dëmtuara. Por nuk kemi asnjë banor i cili të ketë aplikuar për bonus qiraje dhe të mos e ketë marrë, apo të kemi banor të cilët kanë zgjedhur që të mos largohen nga banesat e tyre, këtu flas për pjesën rurale, flasim pjesën Kashar edhe Vaqar, të cilët duke patur të gjithë ekonominë, themi familjare, tokat përreth apo dhe ekonomi familjare, kanë zgjedhur që o të strehohen tek të afërmit e tyre, afër ose me çadra. Prandaj thash që shumica e shtëpive që kanë qenë teke dhe fokusi ka qenë kryesisht te këto, ka qenë për t'i përfunduar para fund vitit, pra edhe me ndryshimet e motit, të mos jenë hapur në çadra. Unë kam reaguar disa herë duke të reguar me fakte dhe jo me perceptime dhe mashtrime, kur kanë dalë dhe kanë diskutuar mbi mos marrin e bonusit që ras, apo mos patjen e gjithë asistencës qoftë nga pjesa njësis vendore, apo njësis administrative, apo dhe të ingjinerve për ekspertizë, dhe kam të reguar që ajo çfarë ka dalë në media ka qënë një mashtrim i cili është edhe pjesa e përdorimit të njerëzve në fatkeqësi për të krijuar kapital politik. Perceptim apo mashtrim nga kush? Nga ata që kanë nga përfaqësues të Partisë Demokratike në rastin konkret, të cilët kanë qenë në zonë me zë dhe figurë zonja Gjulia Meti, ku tregohen kushtet në të cilat janë, në të cilat kanë mbetur dhe që asgjë s'është zhvilluar, ajo që kemi diskutuar është fakti që për te fakti që kanë marrë bonusin e qiras, kanë hyrë në banesa të cilët rrezikojnë jetën. Shpeshherë me forcat e rendit, po ashtu dhe me të policisë bashkiake, kanë shkuar pra ndërtesa të cilat janë të pabanueshme, i kanë larguar dhe ndërkohë ka patur një shfrytëzim nga ana e banorëve, marrja e bonusit që ras dhe mos shkuarja në një ambient tjetër të sigurt për rikthimin në banesat e tyre. Nuk duhet lejuar nga vetë shteti që nuk lejohet dhe ka patur vazhdimisht raste ku kanë qenë forcat e rendit, se ata janë përgjegjës për këtë dhe pjesa e policisë bashkiake. Por në anën tjetër duhet të kuptojmë që numri i banesave të cilat janë dëmtuar është shumë i lartë.
dhe vazhdimisht ka historira të tilla, por në anën tjetër, çfarë vlen për të përmendur është fakti që bonusi që rast që pagohet nga taksa paguesit shqiptar nuk ka munguar për asnjë familje. Qoftë në pjesën e sa ka qenë vonesa në rastet kur është vonuar, që thoni ju. Në rastet kur është vonuar bëhet fjalë për 2-3 javë të para. Kuptohet që post tërmetit çdo gjë ka qenë pak skautike, duam apo s'duam sepse numri ishte shumë i lartë, por ndërkohë qoftë nga ana e qeverisë dhe këtu vlen për të përmendur fakti që kemi patur reagime nga institucionet në kohë rekord. Nuk ka qenë e pakët, askush nuk e parashikon tërmetin, ndërkohë dora e njerëzit ndër vite kanë ndikuar që ato banesa të jenë cënuar për nga pjesa e sigurisë dhe më pas në përmjet tërmetit kemi patur ato dëmtimet mënda. Në kombinat pritet të rindërtimi një lagje që do tjetë një lagje moderne, ndaj dhe kohën e do shumë më tepër se sa kur flasim për banesa teke. Ndërko, pritet është miratuar fondi dhe kjo është një lajmë shumë e mirë, por ama vlen për të më përmëndur dhe fakti që nuk duhet të keq informojmë, duke nxjerr në dukje faktin që do të kemi një rindërtim të lagjes kombinatit në Vaqar. Vaqari është një tjetër lagje që është vazhdimsi e kombinatit, por ndërkohë është për të prekurit në Vaqar. Të kombinatit e kemi treguar disa herë nëpërmjet projektit për rindërtimin që do të jetë një lagje e cila shkon vetëm thjesht pas kombinatit tekstil. Pra kalimi, nëse shikojmë në rrugën e kombinatit, në të majtë janë banesat që janë dëmtuar, kur vemi në sheshin Garibaldi, rindërtimi do të jetë pas sheshit Garibaldi. Do të shikojmë që vlera që do të marri prona mbas rindërtimit do të jetë një vlerë shumë e lartë, por ndërkohë kushtet e sigurisë më pas janë të pakrahasueshme me ato që kemi patur. Zona e kombinatit, ju e keni pasqyruar në media, është një zonë e cila është prekur disa herë nga tërmetet, jo vetëm tani, por ka qenë një zonë sizmike dhe është prekur edhe në vitet 80, kështu që dëmtimet që kanë patur ato pallate kanë qenë të hershme, jo të tanishme. Kështu që të vazhdimi i qëndrimit atje është vetëm një rrezik ndaj bonusi që as do të vazhdojë deri në momentin që e kemi rindërtimin e mirëfill të shtëpisë. Unë mirë kuptoj çdo kënd që ka padurim, mirë kuptoj çdo kënd që do donte më shumë kushte, por ndërkohë duhet të kuptojmë një gjë që në asnjë vend të botës nuk ndodh kjo që po ndodh në Shqipëri. Ne jemi gjendur sepse është një fatkeqësi, ndërkohë kemi vende shumë të zhvilluara se Shqipëria, ku nuk merret shteti me rindërtimin e shtëpive, por shtëpia sigurohet e merret kompania sigurimit me pjesën e zhdëmtimit për dëmet që kemi kryer. Ne të gjithë si banor Tiranës apo edhe shqiptar do paguajmë nëpërmjet taksave tona për t'u gjendur të gjithë atyre që kanë patur këtë fatkeqësi. Cila është zona që ka më tepër nevojë apo që është më tepër gjendja kaotike, sepse shtëpitë dëmtuara janë të shumta, madje kaloi parashikimin e asaj që ishte në fillim. Zona e kombinatit, zona e Vaqarit, ku ka më tepër probleme? Dhe... Sekundër e thash në pjesën e densitetit të popullsisë, zona e kombinatit, sepse janë pallate. Duke qenë pallate, koha qoftë për pjesën e shëmbjes së tyre, qoftë për pjesën e rindërtimit, është një kohë më gjatë se sa kur flasim për shtëpi teke, që janë shtëpi individuale, ku është në zonën e Kasharit apo të Vaqarit. Kashari dhe Vaqari janë të dy zona që kanë shtëpi individuale, dhe mundësia për ndërtim është më e thjeshtë se sa në pjesën e zonave kur janë pallatet. Kombinati ka një numër të konsiderueshëm, deri më tani janë mbi 55 pallate të cilat janë të dëmtuara me DS4 dhe DS5, për pjesën më të madhe është marrë vendimi për prishjen e tyre, për pjesën tjetër ka mbledhje të Këshillit Bashkiak që kalojnë mbas një ekspertize të thelluar të Institutit të Ndërtimit, por jo vetëm, të gjitha kompanive që janë kontraktuar për të bërë ekspertizën e thelluar, duhet të përfundojnë dhe më pas vazhdojnë me pjesën e dytë që ka të bëjë prisha dhe rindërtimi. Në e kuptoj. Ndani pak edhe tek pjesa e pandemis, zonja Gjulameti, u bë një kohë e gjatë që e gjithë bota është në pandemi, sigurisht po e gjatë është edhe koha që ne kemi dalë nga izolimi, por përsëri flitet për një situatë të rrezikshme. Ju vetë, si e cilësoni menaxhimin që i është bërë COVID-19 si pjesë e qeverisë? A shihni diçka që duhet ishte bërë më mirë në këtë situatë apo ku ja vlente që të mendohej më tepër? Unë mendoj që nëpërmjet komitetit ekspertëve, i cili është ngritur në kohë rekord të atëherë, është bërë një menaxhim që është menaxhim shumë i kënaqshëm. Tani çështja e pandemisë është tërësisht e paparashikuar dhe vende shumë herë më të zhvilluara se Shqipëria i ka gjetur të papërgatitur. Koha e mbylljes totale ka ndihmuar të gjitha institucionet që t'i përgjigjen nevojave të themi të pjesës atyre që do prekeshin nga
COVID-19 dhe po ashtu krijoj mundësinë që të gjitha institucionet e tjera ku edhe shërbimet ofrohen të përshtateshin me rregullat e reja. Mendoj që në të gjitha mënyrat kemi patur një menaxhim shumë të mirë të situatës, por në anën tjetër vlen të për të përmendur fakti që çdo gjë është për të parë hap pas hapi. Në asnjë vend të botës nuk kemi një vendimarrje e cila merret sot dhe zgjat për një kohë të caktuar, për shkak se edhe efektet që ka patur COVID-19 janë efekte të paparashikuara dhe po ashtu dhe përhapja që mund të ketë është e paparashikuar. Vlen për të përmendur fakti që edhe me hapjen e shkollave, që është një moment shumë i rëndësishëm dhe i shtohet edhe pjesës së përhapjes së virusit, po menaxhohet në mënyrë shumë të mirë si nga institucionet e arsimit, si nga institucionet e shëndetësisë. Ajo që përsëri duhet theksuar është fakti që asgjë nuk mund bëhet nga institucionet nëse nuk kemi një lloj reflektimi dhe ndërgjegjësimi personal për çfarë efektesh mund të ketë prekja nga COVID. Ajo që përsëri është shumë e rëndësishme është fakti që në spitalet apo në strukturat tona shtetërore të kujdesit që nga kujdesi parësor deri në kujdesin terciar nuk mungon ndihma dhe nga ana tjetër përsëri një falënderim duhet ju shkojë të gjithë bluzave të bardha sepse realisht bën kaq muaj që ne lodhemi thjesht nga ideja që jemi të mbyllur, thjesht nga ideja që kemi disa kufizime, thjesht nga ideja që kemi patur stres për shkak të situatës, ndërkohë nga ana tjetër, ata i shikojmë që janë pa një ditë pushim, me një lodhje ekstreme dhe ndërkohë meritojnë falënderim me pafund për çfarë janë duke bërë. Dhe nga ana tjetër meritojnë pikërisht, meritojnë dhe shpërblimin maksimal, meritojnë dhe shpërblimin maksimal edhe pjesën financiare që është në vijim duke u diskutuar përmirësimi i kushteve të punës së tyre, përmirësimi i pagave të gjithë sektorit të shëndetësisë dhe nuk është një gjë që ka lindur vetëm me pandeminë. Unë jam antar e Komisionit Ekonomisë dhe Financave, kemi diskutuar dhe më parë, sepse tani do të kemi dhe buxhetin së shpejti, për rritjen e pagave të gjithë sektorit të shëndetësisë. Kemi patur gjatë nga 2013-a deri më sot disa herë rritje të pagave, nuk kanë qenë në nivele të tilla për të përmbushur të gjithë nevojat, por duhet kemi parasysh një fakt, që sa herë që flitet për ekonominë, çdo lloj ndërhyrje që kemi në ekonomi, qoftë në sektorin e shëndetësisë apo në çdo sektor tjetër, për pjesën e rritjes pagë, duhet marrin parasysh me rritjen e të ardhurave. Ekonomia jonë deri para një viti, para se të kishim pjesën e mbylljes dhe që e vuan çdo lloj ekonomie në çdo vend të botës, ka qenë një ekonomi e cila ka performuar shumë mirë. Dhe ka krijuar mundësitë për të patur dhe rritjet përkatëse. Rastin konkret janë dy nga sektorët, sikundër është qofti shëndetësisë, po ashtu edhe i mësimdhënies, pra pjesën e arsimit, që duhet të ketë një mbështetje më të madhe për shkak se edhe kushtet e tyre të punës, por po ashtu dhe orët, janë më të zgjatura se në çfarë do lloj sektori tjetër. Kur flisni për një performim të mirë të ekonomisë, zonja Gjulameti, ku e keni fjalën? Cili është sektori që po performon mirë, apo ku është bërë një performancë kaq e mirë ekonomisë që ju thoni, sepse e dim që jemi në një situatë vështirë ekonomike? Prandaj e ndava para fillimit të pandemisë, apo mbylljes, dhe pas. Thash që janë krijuar mundësitë për të patur një rritje të pagave duke patur një performancë të mirë të ekonomisë ndër vite nga viti 2013 e më pas. Kur flas për çështjen e performancës së ekonomisë, mjafton të shikojmë rritjen ekonomike dhe trendin e rritjes ekonomike që ka patur ekonomia shqiptare ndër vite për të kuptuar që kemi patur një rritje të mirë. Po të shikojmë po ashtu edhe pjesën e flisnim për një rritje ekonomike e cila i kalonte 3 deri në 4% para pandemisë flasim, sepse tani me kushtet kemi patur një ulje dhe kuptohet dhe rishikim të gjithë indikatorëve të ekonomisë, qoftë në pjesën e borxhit publik, qoftë në pjesën e të ardhurave, po ashtu dhe shpenzimeve, por përsëri, pavarësisht të gjitha vështirësive që janë hasur, e rëndësishme është që shpenzimet për sa i përket sektorëve që janë sektorët kyç të ekonomisë kanë vazhduar në të njëjtën ritëm. Kur flasim për sektorët që kanë patur performancë më të mirë ndër vite, ekonomia jonë është një ekonomi e cila bazohet në disa sektorë, si që kundër është pjesa e turizmit, dhe për këtë kohë nuk mund të flasim, sepse shifrat kanë qënë në gjithë botën të ullura, nuk mund të flasim për Shqiprin që të ketë ndryshim, se një ekonomi e vogër. Shqipria mbetet më sensitive. Po, më sensitive, për pjesën dhe kemi qënë të mbyllur, flasim për sektorin e bujqësisë që ka patur dhe këtu vlen për të përmendur fakti që dhe gjatë kohës së pandemisë, eksportet
kanë qenë në rritje, sepse e gjithë ekonomia europiane pati një rishikim të furnitorëve të saj, për shkak të problematikave që kanë bënë me pandeminë dhe mbyllje. Nëse më përpara furnizimi për 1, 2, 3 produkte të ndryshme ka qenë shumë larg, më pas kemi patur një rishikim të gjithë kontraktorëve dhe kemi patur dhe fokusin ton drejt një vendi që është shumë afër në Europë se sa shumë vende të tjera. Kështu që ishte një lajm shumë i mirë që eksportet janë rritur që nga koha e pandemisë në vijim. Po ashtu sektorët e tjerë, sektori energjetikës, që përsëri ka performuar ndër vite mirë dhe të gjitha këto kanë bërë të mundur që ne të kemi patur një trend ulës të borxhit publik. Dhe në anën tjetër të kemi patur dhe mbajtje të nivelit të shpenzimeve, të cilat sigurojnë më pas edhe rritje në sektor të tjerë të ekonomisë. Kemi patur disa herë rishikime gjatë kohës pandemisë, dhe është normale, nuk ka patur asgjë jashtë normales. Shpresoj shumë që ne të arrim në kohë të jemi pjesë, sepse nga Ministria e Shëndetësisë besoj keni patur edhe njoftime të tilla për të patur vaksinën në mënyrë të tillë që edhe rikthimi në normalitet të jetë sa më i shpejt, sepse më pas do të përfitojnë jo vetëm njerëzit, po dhe ekonomia në pas shërbimet dhe çdo gjë tjetër që ne marrim. Të gjyrametin e jemi në fund fare të bisedës, por ju keni qenë fokus edhe të paparacëve në fundjavë, sidomos në fletët roz të revistave apo të shtypit shkruar. Faktun ju shoh me sy të lirë dhe më lejonet ju uroj, jeni shtatzën. Dhe kjo e komplikon më tepër punën, apo jo, inspektimet që zhvillonin në një situatë të llurime. Faleminderit, nuk besoj se kam asnjë komplikim më shumë se çdo zonjë tjetër që është e angazhuar në çfarëdo lloj fushe tjetër. Kështu që jeni pritet një djalë apo një vajzë? Në të një djalë tjetër. Urime. Faleminderit. Ne përfundojmë këtu bisedën me zonjën Gjulia Medi, cilën e falenderoj që ishte në studio. Një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.